Koalicioni Vezhguesve Vendor publikon problemet e regjistruara deri në mesdit në disa qendra votimi në qarqe të ndryshme të vendit. Votimet familjare apo në grup, incidente midis komisionerve të dy palëve, problemet me fshirjen e bojës, janë disa nga rastet më evidente që përfaqësuesja e koalicionit të Vezhguesve Vendor, Antuela Merka, ka raportuar. Në Burel, qendra e votimit 0988, në dhomën e fshekt u gjet një kamerë fshekt që mendohet të jetë e një televizioni lokal. Në Korç, dhe më saktësisht, në qendrën e votimit të komunës Podgoric, është evidentuar një përleshje ndërmjet komisionerve, janë vënë probleme në lidhje me fshirjen e bojës në disa qendra votimi në Tiranë, por edhe në qendrën e votimit nr. 14-51 në Durrës. Është vënë votim familjar në Mullet, në përgjithësi, komunë në Vreshtas bëhet motiv masiv në grup, në qendrën e votimit 37-93. Kjo ka sjell rëmuj dhe ndërhyrje të policisë për të qetësuar situatën. Merka deklaroi se në disa raste vëzhguesit nuk janë përkrahur nga antarët e komisioneve të qendrave të votimit të kryejnë monitorimin e procesit të votimit.